Ta thoja këtë se ka të bëj me shumë struktura, të marrë që nga fakulteti, që nga ministria, që nga vetë institucionet, më bëri përshtypje në disa herë, trajtimi i krizës hipertensive. Unë nuk arrita kuptoj asot, pse përdoret magnezi për krizën hipertensive, i pari, dhe laziksi. Këto grupet e tjera, shumë rallë, dhe po përgatësim, ka stile një kurs, për trajtimin e hipertensionit, siç bëhet, harrojnë nitratin, harrojnë acë inhibitorët, harrojnë shumë medikamente të tjera dhe kalohet, ka ngjerur një traditë, më kujtohet kur isha student te urgjenca e Gjashkaqit në 90-ën, njëta terapi shumë herë. Ka ngjerur pra shablon, eksperiencë e diçka e që duhet përditësuar. Ka dhe doktor Fandi një ndërhyrje. Përpara se të bëj një pyetje, do të them. Po. De jure kolegë flasin shumë bukur. Po de facto në Shqipërinë e din të gjithë se si është, pacienti influencon mjekun në trajtimin e fëmijës ose të rriturit, sepse i kërkon është pacienti pari që kërkon antibiotik endovenoz. Dhe në qofë se nuk shërojt brënda 2 ditëve dhe nuk ka zot në botit shërojt brënda 2 ditëve qëfar dole antibiotiku t'i japësh, atëre pacienti shkon të një mjek tjetër privat dhe i jep antibiotik. Ju keni statistika për virusin, keni statistika për COVID-in. Po, keni statistika sa antibiotik endovenoz ose intramuskular shite në Shqipëri? Jo, nuk keni, sepse nuk ka një regjistër hyrje dhe dalje dhe konsumimit të përditshëm. Aty mund të shikosh se sa e lartë është për dërëdhimi antibiotikëve ose i cefalosporinave të generatës së tretë. Sepse mjekët fillojnë direkt me atë që qëhen me bomba, se unë dua një bombë që të shërojmë shpejt. Sepse kjo është botë kuptimi që është në popull, dhe njerëzit duan ilaçin më të mirë, më të shtrenjtë, më të fuqishëm që t'japi efektin sa më shpejt. Ka dhe një ndryshim, doktor Ardi, se ju e thatë vetë që